Rivënja në skim pas 30 vitesh e dramës Gjanku i Arbrit ka rikthyer në role 30 vite më të vjetër, aktorët e mirë njohur të skenës së teatrit Migjeni si Tinka Kurti, Ymer Bala e të tjerë, po njëkohësisht shumë emocione. Me këtë rast në përmes jush, do të kisha dëshirë që të them gjithë shkodranve. Mjështë të ju gjitha. Kuptohet që emocionet janë të fuqishme, janë të papërshkë. Gjatë kohës që unë isha atje në Amerikë, Bruna më solli tekstin. Edhe fillova me e pa, kujtova se nuk do të kujtoj asnjë fjalë. Por ja, kishte nejm në kujtesën time. Me emocione lot, aktori Bala ka dëgjuar superlativat e kolegve miqve të tij artist. Një ngjarje shumë e madhe për teatrin Migjeni, pikërisht për këtë studio, që e them me bindje që e kishte marrë malli të dëgjoj zërin e një ndër pionerëve, një ndër gurëve kyç të teatrit Migjeni, një interpret i cili teatri Migjeni foli me gjuhën e tij. Fjala është për aktorin e mrekullueshëm Ymer Balën që e kemi këtu në studio. Tashti shfaqja ka hyrë në rrjalin e saj. Me datën 17 do të jetë një spektator i përtej të zgjedhurës. Entuziazmin dhe një rini në mënyrën më të mrekullueshme e solli aktori Ymer Bala, shoku im, miku im, me të cilin unë fillova karrierën time artistike në teatrin Migjeni. Kam qenë rreth 30 vjeç kur kam luajtur këtë rol, kurse sot jam 65 vjeç. Unë do të përpiqem përsëri të rigjej rinin, forcën, bashkëpunim me kolegët e mi të ndarum dhe të jemi ai ekip që kemi qenë dikur. Ymeri na ka gëzu gjithve, na ka dhënë një entuziazëm që na nuk e kena pas deri ditën e djeshme, e na kena marrë një hov edhe më të madh. Vjen mirë që u kthyn këtë prov dje, se ka qenë një prov shumë emocionale. Aktori Ymer Bala, një aktor që 15 vjeç kemi qenë konferencier me ansamblin e Shtëpisë Kulturë dhe kemi vazhdu një jetë. Këshilli Bashkisë së Shkodrës ka vendosur që natën e premierës aktorit Bala të jap titullin qytetar nderi, ndërkohë trupa po punon me përkushtim për premierën apo më saktë rikthimin pas 30 vitesh në skenë të kësaj drame, e cila ende sot zgjon emocione mallë tek ardhshësit.